Prish dhe vërtetës me i përjetuam disa dit ankte, sepse na gjeneratë e zjetër e dimë dhe që ka është lufta, përjetuam lufta, ka gjeneratë e reja, si duke të kam përjetuar luftën dhe të e murën, si, këtë situatë e murën si jo seriosë. Por falë miqve edhe njere, falë miqve të përkomtarë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Europian, i adolem, pra të përndën edhe njere shtetit, shtetësën, që atë bërëpat e Kosra nga në tyre vetë dhe të kërë. Mirë po, për në të kërë ishte situatë të me mos, se gati të të e humbëm kontrolin ose sovranitetin gati 70% e teritorit e Kosovës, dhe për neve kërë ishte një frikë, e posë ndoshta ajo pjesë të teritorit, po Kosovë të bje në vetë. Por farë njërë dimes që këtë faktorë ndërkomparë, nga dha në të lukë, por edhe tani besoj se dhe të bale. Po kjo dhe të përbejshë me të pra, si do më të përbejshë që në udhejshin, të të shërbejshë një të përbejshë, sepse mu politik nuk po të që ka fundit të parë. Profesor, po? Pse mendoni që kemi ardhur në këtë pikë? Duket sikur po i rikthehemi pas në kohë sa i përket situatës me Serbinë, Kosova? Situata në dy javë, gati në tri javë të fundit, pra ashtu si që kemi humbur kontrolën në atë pjesë 17% të territorit të Kosovës, o gati ishte e ngjashme sikur në situatën e pas luftës në Kosovë. Atër kërë u vendosën forësat franceze atje, dhe si duket, prej atëherë ka filluar një faktë. Kjo situata e tri javëve të fundit, neve nga kthej gati në situatën e pas luftës, kërë u vendosën forësat franceze atje, dhe një farë njëre nuk ishte koordinimi i krejtë forët, që menazhoj situatë e njësoj si ku në tërë hapsirën kosovare. Pra ndaj na, që a i dim dhe që a kemi përjetuar këto, gjithmonë e kishëm frigën, se pos ndoshta, kjo është momenti kur po do të futë të rritët e kosovës për neve të ishtë të barabar do të të kapitinë, sepse askush në paljetuar në dhe nuk a derbër gjatë të përgjët njësë të tokë. Nuk të fajsoj maskën, ore duhet të fajsoj për vejë. E qartë. Sepse, në vëndësim në johët, duhet se cili kur të futët në politikë e në ekonomi të di forë, kush është pozicioni ti, kush është pozita në kërë dhe që mundë të kërë, që a du mund të kërë. Si duket në bishmu vëtë vete, forësën kërë, ndoshta pak prej mos diturisë ose pa diturisë, ndoshta dishka nga krenaria e të pruar, kështu që kemi menduar që mund t'ja dalin vetë. Por situatë e fundit nga tregoj, pra, situatë e fundit nga tregoj, dhe besoj e fundit për mua që nga mbushim men, që nga nuk guxojmë të marrim veprime avantureske, pa u koordinuar me faktorin ndërkombëtar, sepse liria e Kosovës është produkt ose rezultat e faktorit ndërkombëtar dhe ndihmës tonë e popullatës tonë pra një pjesë të cilët e sakrifikuar një jetë. Kësaj radhe, nuk ishëm shumë elementit e kur të menazhimit e situatës, por besoj shumë se rastën vetë tjera nuk të ndodhë një gjo, nuk të ndodhë një gjo e pa dishrushë për Kosovën. Mërni me mend për shemë dhe dhe të temës të spektator të shojmë se u vendos të një barikad, u vendos një tjetër barikad, policë të në pëthuj se për 18 dit, pa mundësi të ndërimit ose të ndërimit me gjurat që atyre ju duen, dhe ajo që ndodhë edhe me aranda, jemi në pragën e fund të vitit, pra festave të fund vitit, një pjesë bukurë ma dhe bashkëadhetarëve tonë pra mërgatës, e shfrytëzojnë rrugën tranzit për mësë dhe edhe atër blokuën vetëm në vetëm që Serbia të tregojnë fuqinë e vetë në një farmyre
ju të regoj edhe bashkat dhetarve, por ju të regoj edhe bashkimit evropian, se unë ose doj fuqi edhe teritoriale, kërëzion të përre fuqi u shtarake, për një parmyre edhe neve u shqetsum, sepse në parësia ndërkomtare heshti, pa të që tri javë, ka bukë se për përgdhejtë sërbi, mi thonë, na fillu me dhe të frigohemi pak.